Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona, ku në mbledhjen e radhës të Komisionit Parlamentar për dekriminalizimin është diskutuar përfshirja raportit të Komisionit të Venecias. Në fjalën e tij, kryetari i Komisionit, Oret Bylyk Bashi, ka deklaruar se raporti në fjalë do të jetë edhe udhërofyes i këtij procesi, i cili ka shtuar se çdo propozim i shumicës do të jetë i mirëpritur. Në mbledhjen e radhës të Komisionit Parlamentar për dekriminalizimin është diskutuar përfshirja raportit të Komisionit të Venecias. Në fjalën e tij, kryetari i Komisionit, Oret Bylyk Bashi, ka deklaruar se raporti në fjalë do të jetë udhërofyesi i këtij procesi, dhe ka shtuar se çdo propozim i shumicës do të jetë i mirëpritur. Ne programin e punës në fakt e kemi, neve thjesht kemi një udhëzim shumë qartë për të ecur përpara. Për të hyrë në diskutimin, jo po është në përputhje me këtë pikë, jo po e teprojmë atë, nuk e kemi mjaftueshëm, duhet ta forcojmë, do ta bëjmë nen për nen. Sepse, si që tha këtu, në parim besoj nuk ka pikën e diskutimit. Me hir apo pa hir, bim gjithë dakord që dekriminalizimi do të bëhet shpejt dhe është para kushti që ky parlament t'i bëj reformat e tjera pastër dhe me dinjitet. Propozimet kushtetuese sipas të gjitha procedurave të tij brenda fateve që parashikon kushtetuta. Në këtë drejtim, nën kryetari socialist i komisionit, Taulant Balla, ka propozuar që dy anëtar të grupit të merren me përmbledhjen e raportit dhe që ndryshimet kushtetuese të përfshihen në reformën në drejtësi. Unë kam propozim përsëri që mbi bazën e raportit të ndërtojmë, të ndërngarkojmë dy kolegë, nëse s'doni ju, e bëjmë ne dhe u asilit. Dhe themi gjetjet tona se si duhet bërë kjo punë, leximi i kësaj gjës. Ky fundit ka hasur në kundërshtimin e kryetarit Bylyk Bashi, i cili ka theksuar se punët e dy komisioneve arrin në drejtësi dhe atit të dekriminalizimit duhet të jenë të ndara. Në të njëjtat linja është shprehur edhe deputeti tjetër demokrat Gent Strazimieri, i cili ka thënë se raporti do të pranohet nga të gjithë dhe ka bërë thirrje për vullnet për gjetjen e zgjidhjes dhe jo për të shkarkuar vonesa. Ti do të bësh një relacion të relatosh mbi relacionin e Komisionit Venecias. Ju vetëm urgjencë për të bërë dekriminalizimin nuk keni. Ligjin zotri të dekriminalizimit mirë ose keq atë nën për nën do ta shikonin prapë pastaj prapë bashkë këtë depozituar në kalendarin 3 javor të kuvendit. Në qoftë se ke urgjencë, hajt fillojmë tani nga puna. 3 orë janë shumë. Në qoftë se vërtet do ta dekriminalizosh kuvendin. Po desh relacion mbi relacionin, sigurisht që do të zgjatet pafund.